الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. इस आयत का तर्जुमा है कि वो लोग जो ईमान लाए është o तुम पर रोजे उसी तरह फर्ज कर दिए गए हैं ashtu जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फर्ज किए ishte गए urdhëruar ताकि atyre तुम para ju तकवा që të mund të ruheni. Inshallah अल्लाह के फजल से कल से रमजान शुरू që për ditës së nesërmes अल्लाह ताला का शुक्र tu है fillon हमें muaji i Ramazanit. महीने से गुजरने का Është mëshira e Zotit të lartësuar që na jep mundësi të kalojmë edhe një herë përmes këtij muaji madhor. जो तिलावत की गई है Në ajetin që sapo recitova, Allahu na tërheq vëmendje ndaj rëndësisë dhe obligimit të agjërimeve. और फर्जियत की तरफ तवज्जो दिलाई है। Ai gjithashtu साथ ही ये भी na फरमा दिया tregon që agjërimet u ishin obliguar edhe popujve të mëparshëm me qëllim që të ngriheshin në shkallat e besimit फर्ज थे dhe në gjendjen e tyre shpirtërore. कि रोजा ईमान में तरक्की के लिए जरूरी है। रोजा Ne dëshmojmë edhe sot जरूरी है। se हम देखते हैं ndonë se agjërimi në fe të ndryshme मज़ाहब में रोजा me kalimin e kohës ka pasuar ose jo ndryshime në formën e tij origjinale. रोजे की Koncepti i tij mbetet i paprekur në çdo fe. लेकिन बहरहाल किसी न किसी रंग में Mësojmë për agjërimet e Musait alayhis salam इस हालत में dhe të Davudit alayhis salam. Koncepti i agjërimit gjendit edhe në fen hindu. हज़रत Megjithatë, के रोजों gjatë agjërimit ata ureshten ushqimeve të gatuara në zjarr. रोजों का तसव्वुर है। Po kështu, ky koncept shfaqet edhe në fen krishtere, ku disa sekte predikojnë për një lloj agjërimi në të cilin ईसाइयों में भी रोजे का agjëruesi i shmanget mishit, por mund të hajë perime e të tjerë. बाज फिरके ईसाइयों के ऐसा भी रोजा रखते हैं Para disa ditësh takoha me një agjërues të tillë. जो तुम चाहे खा लें। Ai është një miku i unë, një krishter, पिछले दिनों nuk bëhet fjalë që të përmend emrin e tij, megjithatë ishim ulur bashkë në një gosti. Ai ishte ndenjur pranë meje. Pash që ati nuk i kishin servirur pjatat. खाने का सवाल नहीं लेकिन Andaj unë e pyeta, a nuk do të hani ju? Ai më përgjigj se jam i agjërim. Unë duke respektuar agjërimin e tij, nuk i thash gjë dhe heshta. Madje o habita paksa se që njëri politikan dhe akoma praktikonte besimin. मैंने उनसे पूछा Pas pak pash që i kishin servirur perime dhe orizin. ये मेरा रोजा है। Unë i thash, besoj që në agjërimin tuaj mund të konsumoni perimet. Më tha, sigurisht, हैरत भी हुई। me atë do të ushqehem. कार हैं सियासी आदमी हैं Gjithsesi, ai nisi ushqimin. अमल है Pas pak na shtruan edhe disa tasa me gjell me mish. Ne shtim gjell në pjatat tona. Pas pak pash me habis që kishte edhe ai mish në pjatën e tij. Unë e pyeta me sinqeritet, आप खा सकते हैं आपके रोजे se në pjatën e tij ishte mish pule dhe a lejonte besimit, a lejonte besimi i tij për ta ngrënë atë gjatë xhirimit? Ai qeshi pak dhe tha që kamerierët i vinin vazhdimisht gjell mishi. Ndërsa feja ime më thot që nëse miku të servir me diçka ti mos e refuzo, andaj po hak të. नजर पड़ी तो वहाँ Pra, उन्हें भी
गोश्त पड़ा E tilla është gjendja e xhirimit tek këto fe të vjetra. Çdo kush hante atje. गोश्त ही खाने की इजाजत है आपको Kamarierët të shërbenin edhe mish të shishëm. Andaj ai nuk u përmbaj dot dhe shprehu dëshirën e tij. E pastaj mori ushqimin e pëlqyer me gjentilesë dhe filloi të hante. Pra, gjentilesa u kaloi porosive fetare. कि अगर मेजबान तुम्हें कुछ खिलाए Ndërsa krahas librave të tjerë, Zoti i vet ka premtuar për mbrojtjen e Kuranit dhe ky udhërues edhe sot e kësaj dite na mbetet i pandryshuar. रोजे Kurani nuk na rrëfen vetëm agjërimin e profetëve apo të njerëzve të shenjtë, गोश्त था madje था duke ju drejtuar besimtarve, ai thot: juve ju obligohet agjërimi एक që zgjatet një muaj. लेकिन Ju duhet të shmangni çdo lloj ushqimi prej agimit deri në perëndimin e diellit. बगौल इनके Dhe çfarë do të fitoni prej këtij veprimi? खाना भी Do të fitoni devotshmërinë. तो अखलाक Pra, me anë të agjërimit ju do të fitoni pëlqimin e Zotit. के दीनी अहकाम Madje वाली कुतुब में edhe në dhjatën e re, dishepujt janë porositur që të agjërojnë për të fituar kënaqësinë e Zotit, लेकिन e jo për sy e faqe. का अल्लाह ताला का वादा था अब तक अपनी असली हालत में है और मोमिनीन को हुक्म Agjërimi e forcon njeriu nga ana shpirtërore अंबिया के dhe me forcimin e gjendjes së tij shpirtërore i shërohen mjaft sëmundjet मोमिनीन को shpirtërore. कि अगर तुम मोमिन हो तो रोजा तुम पर फर्ज है Megjithatë, एक महीने के लिए besimi në shpagimin e makateve nga sakrifica e Jezusit ka zbehur dukshëm esencën e agjërimit, që është fitimi i shkallës së devotshmërisë. Derisa i mungon qëllimi i devotshmërisë, agjërimit i bjerë edhe dobia kryesore. की करनी है Kështu që agjërimi mbetet vetëm si lëvozhk dhe njeriu nuk tutet të shtri dorën nga perimet tek mishra. खुदा ताला की रजा का हसूल करना है Kjo është jeshia e Islamit. Kjo është bukuria e Islamit, बेशक që për ta përjetësuar këtë mësim, को खुदा की रजा के ai jo vetëm që parashtroi një porosi, ना कि por argumentoi edhe për qëllimin dhe bekimet e tij. है Për të ruajtur këtë mësim dhe për të sjellë modele shembullore në çdo kohë, इलाज होते हैं उधर Zoti dërgoi reformatorë në krye të çdo shekulli, वहाँ ndërsa कफारा për të ruajtur esencën e këtij mësimi në formën e tij origjinal, का हसूल है në formën e tij origjinale në këtë epokë, qoftë për muslimanët apo për jo muslimanët, dërgoi तो रोजे के Mesihun e फैज़ की premtuar अहमियत alayhis salam. खत्म हो गई और जब फैज़ ही नहीं तो फिर Mesihu i premtuar alayhis salam në bazë të mësimeve të Kuranit famlart na tërhoqi vëmendje ndaj ndjekjes së rrugës së devotshmërisë और उबली हुई dhe për të gjetur esencën e agjërimit. गोश्त की तरफ भी याद पड़ जाते हैं Mesihu i premtuar alayhis salam shkruan: खूबसूरती है shtylla e tretë e Islamit është agjërimi. कि ना सिर्फ Njerëzit nuk kanë dije për realitetin e agjërimit. उसका Agjërimi nuk është vetëm që njeriu të mbetet pa bukë dhe pa ujë, नामात की खबर भी दी por ka një esencë dhe ndikim që mund të mësohen vetëm me anë të përjetimit. अमली नमूने कायम Natyra e njeriu të është e tillë मुझे se sa shumë e pakson ushqimin, जारी रखा और फिर इस aq shumë i pastrohet shpirti dhe i shtohen aftësitë intuite përmes ëndrave. मुसलमानों Qëllimi i Zotit me anë të agjërimit është सबके që लिए të zbresim një ushqim dhe të shtojmë tjetrin. को उसकी असली हालत में Agjëruesi gjithmonë duhet të mbajë parasysh që agjërimi nuk do të thotë vetëm जिन्होंने që të heq dorë nga të ngrënit dhe të pirit, बार बार por ai duhet të angazhohet në përmendjen e Zotit, që të fitojë shkallën e përkushtimit dhe veçimit ndaj tij. Pra, बस मसीह मौद agjërimi synon që njeriu duke कि तीसरी बात जो इस्लाम का pra agjërimi synon që njeriu të rreshtet asaj buke लोग वाकिफ që ushqen trupin e tij से
भी लोग ना वाकिफ हैं। dhe t'i afrohet bukës tjetër që e mban gjallë dhe ngop shpirtin e tij. बल्कि Ata इसकी हकीकत që agjërojnë vetëm për hir të Allahut dhe jo për sy e faqe, मालूम हो duhet të angazhohen në nderimin dhe lavdërimin e Allahut, जिस कदर कम खा që të arrijnë ushqimin tjetër. कदर तज़किया नफ्स होता है। Pra, Mesih sallallahu alaihi thot कुव्वतें बढ़ती që agjërimi synon që njeriu का मंशा इससे t'i reshtet asaj buke që ushqen trupin e tij और दूसरी dhe t'i afrohet bukës tjetër, ushqimit tjetër që e mban gjallë dhe ngop shpirtin e tij. कि इससे इतना ही मतलब नहीं Ata që agjërojnë vetëm për hir të Allahut dhe jo për sy e faqe, चाहिए कि खुदा duhet të angazhohen në nderimin dhe lavdërimin e Allahut ताकि që të arrijnë ushqimin tjetër. बस रोजे से यही मतलब है कि इंसान एक रोटी को छोड़ Në thënien e Mesihut të premtuar selam करती है që njeriu sa më shumë e pakson ushqimin, aq më shumë i pastrohet shpirti. जो लोग महज खुदा के लिए Dikush mund të kuptonte që gjoja pastrimi i shpirtit varet nga uria dhe etja. और Andaj ai shpjegon në vazhdim रखते हैं se pastrimi i shpirtit nuk është nga mosngrënia, e as nuk mund të arrihet qëllimit, तस्बीह और तहलील e as nuk mund të arrihet qëllimi në këtë mënyrë. मिल जावे। इस इरशाद में Kjo ide i kundërvihet edhe porosisë së Kuranit, sepse objektivi kryesor është devotshmëria. Andaj ai nënvizon që nëse njeriu agjeron për hir të Zotit, atëherë ai duhet ta kalojë tërë kohën e tij të agjërimit në përmendjen e Zotit. इसलिए आगे वाज़े फरमा दिया कि सिर्फ भूखा प्यासा रहना Në një vend ai shkruan नहीं, që nga një herë nga paksimi i ushqimit dhe pijes edhe disa murgj provojnë ëndra të vërteta, तो ndërsa muslimani nuk synon këtë. Objektivi kryesor i jetës së besimtarit është तो që t'i përkushtohet dhe t'i dedikohet vetëm Zotit. बस फरमाया कि अगर Mjetet më të dobishme për të janë adhurimet, të kujtuarit e Zotit dhe namazet, që lën gjurmë të thella mbi shpirtin e njeriu dhe i afrojnë Zotit. एक दूसरी जगह Andaj कि भूखे agjërimi i vërtet është ai në të cilin प्यासे भी ऐसी हालत njeriu përveç paksimit dhe të ushqimit, हो जाते हैं। लेकिन ये एक मुसलमान Pra, की जिंदगी का मकसद नहीं है। agjërimi i vërtet është ai në të cilin njeriu përveç paksimit të ushqimit ureshtet edhe gjërave të lejuara përgjatë një kohe të saktuar vetëm për të fituar pëlqimin e Zotit. Madje devotshmëria kërkon që nëse njeriu ndalet nga këto gjëra, ai gjithashtu nuk duhet të harxojë kohën e tij në angazhime dhe tregtitë खुदा ताला के कुर्ब e përditshme. Përkundrazi, i duhet të përqendrohet veçanërisht ndaj namazeve dhe përmendjes së Zotit. कमी के साथ Nëse ai më parë bashkonte namazet dhe nga një herë falte kaza, खुदा ताला की रज़ा pra के लिए रुके falte namazin kur हुआ है, i kishte kaluar koha, pra pas kohës së tyre, रुके रहकर gjatë agjërimit ai u jep namazeve e përsin kryesore. वक्त नहीं गुजारना। Mesiu premtuar selam gjithashtu ka thënë इलाही की तरफ që lavdërimi ti përkushtohet vetëm Zotit. नमाजें अगर पहले Madje dhe shprehja alhamdulillah që ne përdorim rëndomt në bisedë, në gjatë muhabet, इस तरफ खास सोच duhet të synoj, pra kjo shprehje duhet të synoj lavdërimin për Zotin e Madhërisëm. Besimtari duhet të jetë i vetëdijshëm në çdo lavdërim. Besimtari duhet të jetë i vetëdijshëm që çdo lavdërim i takon Zotit dhe i kthehet vetëm atij. Ne lavdrojmë atë Zot बल्कि që आपने हमारी इस तरफ तो जो i përudh कि जब हम të humburit. Pra ne lavdrojmë atë Zot i cili i përudh सिर्फ të humburit. दलील से मखसूस है। Nëse ne nuk ju përkulëm Zotit gjatë gjithë vitit ashtu siç duhet, खुदा ताला की जात atëherë i lutemi që të na udhëzojë gjatë këtij muaji me qëllim që të ruhemi nga çdo devijim i mundshëm. Dhe duke u bekuar nga lavdërimi i Zotit, ti druajmë vetëm atij. Mesiu i premtuar selam gjithashtu shpjegon që kur njeriu shpreh lavdërimin e Zotit, खुदा की तरफ ai duhet të ketë parasysh që çdo madhështi dhe nderim i takon vetëm Zotit.
Andaj, gjatë këtij Ramazani, ne gjithashtu duhet të lutemi që Allahu na mundsof të bëjmë ato vepra आइंदा që na afrojnë me të, और हम के dhe të mos bëhemi prej atyre që i përkulen madhështisë dhe krenarisë së kësaj dunjaje. आप Pra ata që nënshtrohen भी रहनुमाई फरमाई para madhështisë dhe krenarisë së kësaj dunjaje. कि हर इज्जत Duke lavdruar Zotin, ne gjithashtu duhet i mbështetemi vetëm Zotit इस dhe रमजान asgjë tjetër. में ये दुआ भी करनी चाहिए कि वो Pastaj ai ka thënë që gjatë Ramazanit njeriu duhet të përqendrohet në lavdërimin e Zotit. अता फरमाए Nuk mjafton vetëm shqiptimi i fjalëve subhanallah, por njeriu duhet të lutet sinqerisht इज्जत dhe me mallëngjim और që o Zot, हम झुकने वाले ना pastrona nga të gjitha ndyrësirat e kësaj bote. करते हुए Dhe ky Ramazan na ngjall devotshmërinë e vërtetë. कि हम हमेशा हमारा Pastaj ai thot që të përmendim shahadetin, किसी दुनियावी सहारे पर lutjet tona të bëhen me këtë besim फिर फरमाया që nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Zotit. रमजान में तो रखो सिर्फ सुभान अल्लाह कह देना काफी नहीं है बल्कि Nëse dikush ka fuqi për të na mbrojtur nga dëmet e mundshme, e ka Zoti. ये दुआ हो Nëse kemi nevojë për mbështetje, duhet ta kërkojmë tek Zoti. दुनिया की हर किस्म की Kështu që duhet të përpiqemi për t'i përkurur vetëm Zotit. और ये Bashkë me agjërimet e këtij muaji të madhërisëm, njeriu duhet të lutet që o Zot, jep na mbrojtjen tënde. रमजान करो Bekona me ato ndryshime të ciltra që i ke caktuar pagjëruesit. लायक A gjithashtu thot सिर्फ खुदा që këto lavdërime dhe ndërime të Zotit ju ngjallin gjendjen e përkushtimit ndaj tij. किसी Pra kjo do të से thotë बचा सकता që है të ndahemi nga të gjitha dëshirat e kësaj dunjaje për hir të pëlqimit të Zotit dhe krijojmë një lidhje besnikërie me të. किसी सहारे की जरूरत हो तो Pastaj खुदा ताला का सहारा हमने ai thot që të arrijm shkallën e veçimit me Allahun. खुदा ताला के Pra të tërhiqemi nga defrime dhe argëtimet e kësaj bote dhe të fokusohemi në adhurimin e tij. मबूद हकीकी Kur do të arrijm këtë shkallë, जो कर atëherë ne sigurisht mund të arrijm atë synim madhor të agjërimit, pra të devotshmërisë. ये दुआ करे कि खुदा ताला तू हमेशा अपनी पनाह में है मेरा Prandaj edhe ky Ramazan रोजों के साथ që u nis para 2 ditësh do të zgjatet për 30 ditë. फैज पाने वालों के Mund të na sjell dobi vetëm atëherë kur ne do ta mbajmë parasysh këtë qëllim. और ऐसा हो Sa i lartë të jetë qëllimi, aq jetike është edhe përpjekja. हमें फैजियाब करता रहे Ne duhet të përmbushim të gjitha të drejtat e agjërimeve tona, faljeve tona और तहलील dhe të krijesës së Zotit, जो तबत्तुल की हालत sepse përmbushja e këtyre të drejtave në tërësi quhet devotshmëri. कि अपने आप को खुदा ताला की Pra Zoti thotë që हर किस्म ne duhet të përmbushim të gjitha të drejtat e agjërimeve tona, faljeve tona dhe të krijesës së Zotit, sepse përmbushja e këtyre të drejtave në tërësi फिर फरमाया quhet devotshmëri. इनकिता हासिल हो Nuk duhet të harrojmë që popujt para nesh braktisën rrugën e besimit, shkelën detyrimet që Zoti u kishte vendosur për të fituar pëlqimin e tij, dhe ata përqafuan sjelljen sipërfaqësore të shoqërisë. रोजेदार Ata i kundërvuan obligimet të porosive të Zotit dhe esencës së tyre. ये रमजान जो कि Pra हमसे edhe agjërimi और që bën 30 दिन तक चलना है तभी हमें फायदा दे सकता है pra edhe agjërimi që bën të pjesë në adhurimet të Zotit मकसद को अपने सामने dhe रखते हों। और ये मकसद dhe इतना बड़ा që है synonte zhvillimin इसके लिए बहुत मेहनत की जरूरत है e devotshmërisë dhe fitimin e pëlqimit të Zotit, dala nga dal i venit shkëlqimi. हक अदा करने की भी जरूरत है और अल्लाह ताला की Pra agjërimi që bën të pjesë në adhurimet e Zotit dhe që synonte zhvillimin e devotshmërisë dhe fitimin e pëlqimit të Zotit, dala nga dal i venit shkëlqimi. हमें याद Po të vështrojmë rastin e përmendur më parë me imtësi pra të atij mikut ton, ने do të gjejmë që edhe ky është një lloj shirku, që njeriu në emër të etikës dhe respektit ndaj mikpritësit të shmanget porosisë së Zotit. Kujdo nëse i japim rëndësi krah Zotit, ne në një farë mënyre
ज़ाहिरी दुनियावी po अखलाक bëjmë को अहमियत दी। këtë ose bëjmë këtë duke shpërfillur Zotin dhe kështu shirku del në krye. इस हालत में Prandaj Zoti thotë që agjërimi ju ishte obliguar edhe popullit para jush. Dhe nuk është unik për ju, रोजे रखने por gjendja e tyre fetare pësoi rënje të vazhdueshme derisa ata harruan thelbin e kësaj porosie dhe u mbeti vetëm lëvozhg. रोजा Në këtë shembull, muslimanët kanë një mësim të çmuar. Ata muslimanë që në vend të zbulojnë esencën e agjërimit, të fokusojnë përpjekjet e tyre të në përkushtimin ndaj Allahut, të kalojnë kohën e tyre gjatë agjërimit në përmendjen e Zotit dhe mundohen sinqerisht për të mbrojtur namazet e tyre. Ata mburen për agjërimin e tyre. Duke shfaqur këtë sjellje, agjërimi i tyre do të mbetet njësoj si i popullit të mëparshëm. Nëse nuk synoni devotshmëri ndaj Zotit, atëherë edhe ju rrezikoheni nga një njëjta gjendje ku përfunduan popujt e mëparshëm. Disa ashtu quajtur besimtarë agjërojnë edhe në ditë të tjera në mënyrë vullnetare, por ata gjithashtu shfaqin ata. माया के रोजे तुमसे Edhe pse në përgjithësi adhurimet e tilla, pra nafile, vullnetare duhet të jenë të fshehura. Duke rrëfyer njerëz të tillë, Mesihu premtues selam tregon se kur u vinë musafir, ata shtrojnë bukë, kastili dhe pastaj thonë, "Ju bëf mirë, unë s'mund t'i shoqëroj se kam një arsye." Apo shkojnë për vizitë tek dikush tamam në vaktin e drekës ose të darkës dhe kur miku dëshiron të respektojë ata duke gostisur, ai përgjigjet, "Jo, s'mund të ha asgjë, se kam një arsye." Pra, fshehur asgjë ai dëshiron ta tregojë agjërimin e tij. Disa agjërues tregojnë për gjatësinë e agjërimit, siç janë kësaj here për shkak të verës. Po kështu, për të treguar besimin e tyre, ata dëftojnë edhe për detajet e syfyrit apo të iftarit, duke thënë që ja, unë ha shumë pak në syfyr. Madje edhe kur qela agjërim, hash pak fare. Ndonë se ka raste kur njeriu tregon këto gjëra pas një qëllim. तो तुम्हारा भी वही हाल Megjithatë, shumë kush shpjegojnë këto hollësira veçanërisht për t'i bërë përshtypje personit tjetër. बाज नाम ने हाथ Disa nga dietarët të ashtu quajtur cilësojnë ushqimin e tyre të paktë si rezultati i keqardhjes ndaj situatës së ummetit. हालांकि नफल Një musliman jo ahmedian më kishte treguar për një dietar të tillë musliman, ai që një orator i flakt që shpesh lëshonte vrerjen e tij kundër xhamatit në fjalimet e tij, plot urrëtie. खाएं Ky dietar qëndroi në shtëpinë e këtij zotri, i cili si një nxënës besnik e admironte jashtëmase, nuk lë asgjë pa bërë në mikpritjen e tij. Madje e gostiti me pull të pjekura edhe në mëngjes. Pra, në vaktin e mëngjesit domethënë qerasi këtë dietar me pull të pjekura. Sipas tij, ky dietar kishte ngrënë 3 pula vetëm në mëngjes. आजकल Më vonë ai kishte për të marrë pjesë në një tribun, për t'i bërë përshtypje xhamatit të mbledhur në tribun për audiencës. Ai hapi fjalën e tij duke thënë se nuk kam futur asnjë grimc në gojë nga dëmshuria dhe keqardhja për umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. शहरी इफ्तारी की तफसील Miku që ule mbrap, që ule pranë ti, mendonte se si mund të thoshte ai një gjë të tillë, kur sapo kishte për lart 3 pula në shtëpinë e tij. बेशक Pra, të tillë janë disa musliman, për të cilët keqardhje ndaj umetit, adhurimet ndaj Zotit dhe agjërimet nuk bëhen për pëlqimin e Zotit, लेकिन बहुत से por ऐसे भी हैं për reklam. जो खास तौर पर इजहार Allah thot që synimi kryesor i çdo adhurimi tuaj duhet të jetë devotshmëria, दूसरों पर रोक पड़े por nëse adhurimet tuaja janë vetëm shfaqje të jashtme, atëherë të dini që as popujt para jush nuk kanë fituar asgjë nga veprimet e tilla, गम में e as ju s'do të fitoni gjë. कम खुराकी का इजहार कर Nëse keni dashur të bëni përshtypje me anë të agjërimeve tuaja निहाद आलिम का dhe ata në të vërtet जमात दोस्त ने वाकया सुनाया em, कि आलम बड़े अच्छे मुकर्रर थे और जमात के खिलाफ तो और भी ज्यादा धुआंधार तकरीरें किया करते Huzuri thotë që nëse keni dashuri të bëni, keni dashur të bëni përshtypje me anë të agjërimeve tuaja dhe ata në të vërtet janë impresionuar për jush, atëherë ky është shpërblimi juaj. नाश्ते के वक्त में Tek Allahu ju nuk do të fitoni asgjë. बहुत बड़े मुकर्रर Nëse në të vërtet dëshironi shpërblimin e agjërimeve tuaja për Zotit, atëherë ai nuk mund të arrihet. बहरहाल खाने के शौकीन तो Pra,
shpërblimi i agjërimit nuk mund të arrihet nëse nuk veproni me devotshmëri. जलसे में Edhe për devotshmëri mund ta gjykojë vetëm Zoti dhe askush tjetër. तो मजमे में रोब डालने के लिए शुरू ही इस Nëse besimtari të rraf mendjen, इस दीन के nëse besimtari të rraf mendjen në këtë këndvështrim, do të kalojë Ramazanin në këtë mënyrë, सुबह से एक खील atëherë këto agjërime do të bëhen garantuese për pëlqimin e एक Zotit, गाना भी नहीं गया për pastrimin brendësor të njeriu, dhe do të bëhen mjete për vijimsinë e veprave të tilla fesnike. 3 साल हो गए हड़प कर Njeriu i tillë do të bëj pjesë midis atyre njerëzve rreth të cilëve ka thënë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam se njeriu që agjiron me besim të sinqert dhe duke kontrolluar veten e tij, i falen të gjitha mëkatet e mëpashme. जिनके दीन Zoti gjithashtu ka thënë के दर्द se agjërimi është për mua dhe për agjëruesin भी और रोजे भी unë do të bëhem shpërblim. इबादत है खुदा ताला की रजा के Pra, हसूल के लिए नहीं thot profeti alayhis salam बल्कि दिखावे के लिए हो që agjërimi është për mua, अल्लाह ताला ने që फरमाया Zoti thotë që agjërimi është për mua dhe unë vetë do të bëhem shpërblim për agjëruesin. Do me thënë shpërblimi i atij agjëruesi do që agjëron duke synuar vetëm pëlqimin e Zotit është vetëm në dijen e Zotit. तो ना पहलों Pra, i tillë duhet të jetë agjërimi से अजर मिला që duhet i përmbahemi dhe jo të kalojmë Ramazanin si një rrjedh uji apo fllad ku me që agjërojnë të gjithë i ngrihen për së fyr, andaj edhe ne duhet të agjërojmë तो फिर वो duke imituar të tjerët. रूप हो गए Qëllimi nuk është, तो मिल गए nuk duhet të jetë. कि हाँ Pra, qëllimi nuk duhet të jetë vetëm largimi nga ushqimi dhe pijet nga agimi deri në darkë, देखिएगा जो चाहते por kërkimi i sinqert i devotshmërisë dhe pëlqimit të Zotit. तो ये तकवा के Duhet ta kërkojmë atë agjërim që është mburoje, बारे में që shpëton për çdo gjëje të keqe फरमा सकता है dhe që çel rrugën e mirësisë. वो चलने वाला है Pra agjërimi nuk duhet të jetë vetëm mos ngrënia gjatë ditës, por i stolisur nga përmendja e Zotit dhe nafilet gjatë natës. गुजारने की कोशिश I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, करें तो ताला i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka vënë një tekst të veçantë mbi nafilet në netët e Ramazanit. Ai ka thënë नफ्स që nëse njeriu ngrihet gjatë neteve të Ramazanit për të falur, atij i falen gjunahet. ऐसा शख्स Mandej agjërimi nuk është mjet vetëm për të mbrojtur nga rreziqet shpirtërore dhe qelës i mbarësisë, por ai i mbron edhe nga dëmet e kësaj dunjaje. हालत Për shembull, ना मुहासबा नफ्स का mjekët dhe shkencëtarët kanë filluar të pohojnë që kontrolli i ushqimit, मुहासबा नफ्स करते हुए pra përmbajtja साहब का गुनाह e ushqimit për një muaj gjatë vitit është i dobishëm për shëndetin e njeriu. खातिर रखा जाता है Pra kontrolli i ushqimit për një muaj gjatë vitit është i dobishëm për shëndetin e njeriu. रोजेदार की जजा Kjo është vlerë dhe dobi, रोजेदार की जजा kjo është vlerë dhe dobi për trupin e njeriu रसूल के लिए रोजा रखे që fitohet përmes agjërimit. सिर्फ खुदा ताला को ही पता है Pra, क्या देना nëse synojnë pëlqimin e Zotit, atëherë edhe vlerat fizike fitohen vetvetiu. शुमार देता है Pastaj agjërimi që mbahet për të fituar devotshmërinë e Zotit dhe Ramazani që përjetohet për të arritur këtë qëllim, कि वो रोजे shërben për të zbukuruar shoqërinë. रमजान की Përmes tij përforcohet altruizmi dhe vullneti i sakrificës për njëri tjetrin. शहरी के लिए उठ रहे Ne interesohemi edhe për nevojat e vëllezërve tanë të varfër. Për këtë kemi modelin e të dërguarin, सुबह से शाम तक kemi modelin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. रहना Se si gjatë Ramazanit si një stuhi e fuqishme ai angazhohej në sadaka dhe lëmosh, अल्लाह ताला की në dhënien e lëmoshës. खुदी का हसूल हो वो रोजा हो जो ढाल बन जाए Prandaj besimtari e ka për detyrë që t'i përmbahet kësaj praktike. और हर खैर के Sigurisht, रास्ते खोलने वाला kjo veti shërben për të zhdukur shqetësimet dhe pakënaqësitë e दिन का shoqërisë. फाका ना हो Shërben për të ngjallur ndjenjat dhe mshurie dhe dashurie për vllan besimtar që është i dobat dhe nevojtar. Ndërsa ngjall ndjenjat mirënjohësi dhe dashurie në zemrën e besimtarit të varfër ndaj vllajt të tij besimtar फरमाया që ka gjendje më të mirë financiare dhe krahas kërkesave të Ramazanit, उसके गुनाह vllajti besimtar po përpiqet të përmbush edhe të drejtat e tij. दीनी शरूर से बचने के लिए और खैर के रास्ते खोलने वाला नहीं है बल्कि दुनियावी शर से बचाने वाले और खैर के रास्ते खोलने वाला भी है मसलन एक खैर
जिसको अब डॉक्टर भी तस्लीम करते हैं, Për kësaj साइंसदानों ने भी agjërimi që synon devotshmërinë e Zotit एक तबका ka lit dhe që likos njeriu के साल में për t'i bërë ballë çdo vështirësie. रोल है इंसानी सेहत के लिए मुफीद है, तो ये खैर है, एक भलाई है। Paksimi i ushqimit në sefyur dhe iftar nuk synon reklamim. अल्लाह ताला की रजा हो, Pra, paksimi i ushqimit në sefyur dhe iftar nuk synon reklamim. Por duke paksuar ushqimin fizik, njeriu i tërhiqet vëmendje ndaj edukimit dhe pastrimit shpirtëror. के लिए रखा जाए। Njerëzit që kanë frikë, वो रमजान se mos dobësohen nga mosngrënia, hanë së tepërmi në sefyur dhe iftar. Pra edhe ata एक दूसरे के लिए कुर्बानी की रूह पैदा हो जाती है। kanë mësim भाइयों की që ज़रूरियात përmbajnë पैदा होती है, që të përmbajnë ushqimin e tyre. क्योंकि आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हमारे सामने है। I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka këshilluar për të gjitha rastet e padëshiruara, सदका ku ka frikë për shpërthimin e grindjes apo konfliktit, apo për prishjen e marrëdhënieve reciproke. Agjëruesi duhet të përgjigjet duke thënë unë jam i agjërueshëm. ये मुआशरे Përmes këtij mësimi बेचैनियों को dhe përmes kësaj përgjigje, दूर करने का बायस besimtarët këshillohen që për të përmbushur të drejtën e agjërimit मोमिन के लिए dhe për të fituar devotshmërinë, njeriu duhet të përmbajë ndjenjat e tij. नरमी के और प्यार के जज्बात Andaj shmangni grindjet dhe konflikte që të arrini qëllimin e agjërimit. Ruhuni nga përgojimi dhe të përmbushni qëllimin e agjërimit. Heqni dorën nga gënjeshtra dhe shtrëmbrimet që të arrini synimin e agjërimit. Kështu शुक्रगुजारी që besimtari duhet të përmbajë gjuhën e tij nga fjalët फिर रोजा e pahishme. जो तकवा के हसूल के लिए हो, जो अल्लाह ताला की रजा के लिए हो, Nëse njeriu e vën në kontroll gjuhën e tij dhe i shmanget fjalëve të ndyra, कमखोरी atëherë ky kusht i domosdoshëm edhe për devotshmërinë e mbron njeriu edhe nga mjaft mëkatet dhe lajësitjet e jetës në vazhdimsi. ये नफ्स की तरफ से ज्यादा तवज्जो Nëse njeriu rreshtet veprave dhe veseve të ligta me këmbën gulje për një muaj, कमजोर ना हो, atëherë i rënjoset thellë dëshira për t'i përmbajtur devotshmërisë. Ati i ngulitet vetia e kërkimit të devotshmërisë. Dhe sigurisht kjo sjellje është qëllimi i agjërimit dhe Ramazanit. आ हजरत Ndryshe, njeriu nuk arrin hiç gjë nëse për një muaj t'i përgjigjet rreptësisht veprave fisnike. साथ का खतरा हो, Ozori thot, ndryshe njeriu nuk arrin hiç gjë nëse për një muaj t'i përgjigjet rreptësisht veprave fisnike, ndërsa për 11 muaj të tjerë të jepet pas dëshirave të tij, ndikimet të shoqërisë apo pas punëve të shturura. तकवा Kështu के që रास्तों की निशानदेही gjatë këtij muaji çdo njeri duhet të kontrollojë veten dhe të kërkojë esencën e agjërimit तकवा के हसूल dhe të Ramazanit. E duhet të kërkojë shtigjet përmes të cilave mund të arrijë devotshmërinë. I duhet të ndërmarrë ndryshime të ciltra në gjendjen e tij morale përmes përvojës së fituar tashmë të largimit nga gjërat e lejuara. गीबत से भी I duhet të rënjos thellë interesimin ndaj të drejtave të njerëzore dhe të bëjë ndjenjat dhe mshurie ndaj vëllezërve të tij varfanjak të përhershme në jetën e tij. रोजेदार की Pra ka nevojë që të përjetësojmë ndjenjat e adhurimit dhe sakrificës që përjetojmë në këtë muaj dhe duke i përvetësuar ato, bashkohemi me grupin e të devotshmëve. जुबान Gjatë këtij muaji duhet të përqendrohemi dhe të harxojmë të gjitha aftësitë tona në arritjen e afërsisë së Zotit. तकवा के हसूल के लिए Kjo është mirësia e Zotit që gjatë këtij muaji ai na çel dyert e xhenetit dhe mbyll dyert e xhenemit. गुनाहों Ne duhet të orvatemi për të hyrë në xhenet nga këto dyer përmes adhurimeve, edukatës dhe pastrimit shpirtëror dhe përmbushjes së të drejtave njerëzore. से परहेज करने की आदत पड़ती है। Përkulluni para Zotit me pendesë të sinqertë. तकवा पर मुस्तकिल Do të thotë, përkullini para Zotit me pendesë të sinqertë dhe duke i kërkuar falje की आदत पड़ जाती है। dhe bashkohuni me ata të cilëve Zoti u pranon pendimin dhe kënaqet për tyre më shumë se sa kënaqet nëna kur gjen fëmijën e saj të humbur. नेकियों के अमल Allahu na mundsoft që të jemi për tyre 11 महीने që marrin pjesë në dashurinë e Tij. दुनिया Ne mund të sjellim Zotit të kënaqësi vetëm duke ndjekur rrugën e devotshmërisë,
përmes adhurimeve, इस महीने में duke përmbushur detyrat, duke ofruar nafile dhe duke ngritur për herë më lart nivelin ton shpirtëror और dhe रमजान moral. की रूह को तलाश करने Allahu na mundsoft përmes mirësisë së Tij के रास्तों की që të arrijmë të gjitha synime gjatë këtij Ramazani. हलाल Amin. और Allahumma amin. कि अल्लाह ताला की रजा के हसूल के लिए छोड़ने का जो Huzuri thotë që ka një gjenaze अमूमी अखलाकी तब्दीली पैदा të करने का pranishme जरिया që i बनाने की përket zonjes Irfana बात की Shakur, अदायगी की तरफ जो तवज्जो पैदा होगी अपने गरीब bashortja e doktor Mia Abdushakur Sahibit, मुस्तकिल जिंदगी का e cila हिस्सा ndroi jetë pas një sëmundje të shkurtër तवज्जो और më datën 9 korrik 2013 në moshën 62 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. और कुर्बानी Ajo ishte e bija e zotërisë Sheikh Zakaullah, पैदा होता है i cili kishte pranuar xhamatin në dorën e kalifit të dytë. ताकि हम मुत्तकियों के ग्रोह में E ndjera शामिल होने वालों की तरफ बढ़ने ishte martuar me një familje fisnike dhe të nderuar të xhamatit. हमें अपनी Dhe सलाहियतों के साथ Munshi Abdulaziz Sahib Ojelvi हासिल करने की कोशिश करनी चाहिए dhe Molvi Muhammadin Sahib, ये अल्लाह i ताला cili ishte ish kryetar i organizatës qendrore të xhamatit, खुदा ताला dhe Molvi Rahmat Ali Sahib, i cili ishte jo vetëm sahabi i Mesihut e Premtuar selam, por edhe misionar në Indonezi. इस महीने में Ishin të afërmit e saj nga ana e bashortit. और हुकूकुल इबाद E ndjera ishte një zonjë जन्नत के इन दरवाजों में fisnike, दाखिल होने की कोशिश करें bamirëse जन्नत के इन दरवाजों से që gjithmonë kujdese për t'i përmbajtur faljeve dhe agjërimit, करते हुए dhe ishte një zonje e pëlqyer nga gjithë shoqëria. करके Gjithmonë këshillonte familjen e saj dhe fëmijët e saj veçanërisht që të lidhen, që të mbeten të lidhur ngushtë me sistemin e xhamatit, me besnikëri. ताला हमें तौफीक दे Ishte antare e sistemit wasijatit, प्यार को हासिल edhe करने वाले हों përmes bashortit të saj ka lënë pas tri vajza dhe 2 djem. वाले हों Djali i saj, doktor Umar Ahmed Sahib, जाने से ज्यादा है ishte martirizuar me datën 28 maj 2010 në ngjarjen e Lahorit. ताला को खुशी पहुंचाने के लिए हमें Gjenaza e dytë i përket një vajze të vogël, është zonjush Maliha Anjum, e bija e Nasir Ahmed Anjum Sahibit, nga Waltimsto, e cila ndroi jetë me 9 korrik 2013, ishte 5 vjeç ताला edhe vuante nga një sëmundje. ये सब कुछ Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. हासिल करने और अता करने Prindrit e saj kishin dedikuar për hir të Zotit. Allah e mëshiroft. Është një tjetër gjenaze në mungesë që i përket Maulana dietarit të njohur Maulana Abdul Karim Sharma Sahib, नमाज जुमा के बाद i cili kishte ndruar jetë para disa javësh, जनाज़े ही पढ़ाऊंगा është varrosur, दोनों हैं tashmë është i varrosur. Ai ishte lindur më 26 maj 1918 në Kadian dhe babai i tij ishte Sheikh Abdurrahim Sharma Sahib radhiyallahu ta'ala anhu, sahabi i cili kishte pranuar Islamin nga feja hindu. Emri i tij më parshëm ishte Kishan Lal. Ai kishte bërë bet në dorën e Mesihut e Premtuar selam në vitin 1904. 2013 को ससुर अदालत के बाद 62 साल की उम्र में वफात हुआ Nëna e tij quhe Aisha Begum Sahiba, të cilën e kishte rritur bashortja e Mesihut e Premtuar alayhis salam, मरहुमा की शादी dhe मारूफ और बहुत मुखलिस फैमिली में हुई ai gjithashtu kishte dhënë gji fëmijëve të kalifit të dytë dhe të Mirzat Mirza Sharif Ahmad Sahib. और हज़रत मौलवी रहमत अली Edhe gjushja e tij kishte pranuar Islamin nga feja hindu. साहब भी थे मौलवी रहमत अली साहब भी साहब थे Abdul Karim Sharma Sahib, और मौलवी इंडोनेशिया gjushi Abdul Karim Sharma Sahib nga nana ishte Hazrat Karamdat Khan Sahib, sahabi,
dy nipat e Sheikh Abdul e tij दिल हर दिल अजीज që janë që ishin djem të Sheikh Abdul Rashid Sharma Sahib, pra Sheikh Muzaffir dhe Sheikh Mubarak, ishin martirizuar në Pakistan, në Shikarpur të Pakistanit. मुकरम डॉक्टर उमर साहब को 28 मई 2010 Sharma Sahibi kishte mbaruar shkollën fillore në Kadian, pastaj mbaroi shkollën e mesme dhe vazhdoi për Molvi Fazil për arsimin e lartë fetar. Gjatë kësaj kohe shërbeu edhe në zyrën e redaksisë gazetës Al Fazl në Kadian. Në vitin 1939, gjatë festave jubilare të kalifatit, Hazret Kalifi II radhiyallahu anhu kishte caktuar Abdul Karim Sharma Sahib bashkë me ata të rinj që patën mundësi, që patën nder për të mbrojtur flamurin e xhamatit. Në moshën 26 vjeçare ai dedikoi jetën e tij për hir të Islamit dhe 1904 में हज़रत मसीह gjatë kësaj periudhe për 3 apo për 4 vjet kishte shërbyer edhe në ushtrinë britanike në luftën e dytë botërore. Pas luftës së dytë botërore, ai sipas urdhrit të kalifit të dytë erdhi në Kadian dhe filloi të përgatitej për të nisur për në Afrikë. Në janar të vitit 1948, ai bashkë me 5 misionar të tjerë u nis për Afrikën lindore dhe gjithsesi shërbeu atje për 29 vjet për hir shërbeu në Islamin në Afrikë. Në vitin 1961 kur u nda Afrika lindore dhe u formuan shtete si Uganda, si Gambia, ai u përsaktua kryemisionar në ato vende. Pra në këtë mënyrë ai shërbeu 2 herë madje si kryetari i xhamatit dhe si kryemisionar në Keni. Në vitin 1978 ai erdhi në Angli. Gjatë kësaj periudhe për 10 vjet ai ishte pjesë e Këshillit Kryesor, Këshillit Kombëtar të xhamatit, në detyrën e sekretarit të përhapjes, të thirrjes dhe sekretarit të tërbijet, sekretari i edukatës shpirtërore, morale dhe njëkohësisht edhe sekretar për lidhjet martësore. Në qindvjetorin e xhamatit ai ishte pjesëtar, ishte antar i komitetit organizues në Angli. Njëkohësisht ai ishte edhe antar i Këshillit të kalifatit, të zgjedhjeve të kalifatit. Në një shkrim që ka shkruar ai shkruan që faktikisht një ngjarje që ka shkruar ai që jo vetëm që tregon sinqeritetin dhe përkushtimin e babait të tij, por njëkohësisht tregon edhe respektin që ai kishte ndaj babait të tij. Ai tregon rrëfen që ai ishte në klasën 4 apo të 5 të medreses, edhe për disa arsye ai u ftohu paksa nga arsimi arsimi fetar, edhe kishte dëshirë të largohej nga medreseja dhe të vazhdonte mësimet në shkollën laike. Madje po ato ditë 2 kolegët e tij në klasë kishin braktisur medresen dhe ishin regjistruar në shkollën e mesme. Pra edhe për këtë arsye edhe këtij i lind dëshira për të larguar nga medreseja. Ai
tregon që për një ख्वाहिश का इजहार हजरत për वाला साहब से një apo dy herë shpreha dëshirën time सुबह सहन में para babait tim, por ai nuk dëgjoi, nuk ai shpërfili domethënë fjalën time. Një ditë në mëngjes ishim ulur rreth sobës, हिंदुओं से मुसलमान हुए edhe unë और ये अल्लाह ताला insistova jashtë masë dhe i thash babait tim që ju keni regjistruar, vëllezërit të tjerë i keni regjistruar në shkollën e mesme, ndërsa mua ma keni regjistruar në medrese. से मैंने तो Pse ma keni regjistruar në medrese? कि दीनी उलूम Babai më tha, shiko, काबिल unë हो कि खिदमत u इस्लाम bëra musliman nga hindut. में नहीं पढ़ना चाहता Kjo është mirësia e Zotit të lartësuar, ये कह के वो दिल që ai më bekoi me dhuntinën e Islamit. Por unë gjithmonë i ndije, उनके वालिद unë gjithmonë kam keqardhje dhe nuk kam bërë asnjë shërbim Islamit. Prandaj kjo është dëshira ime, që djali im t'i shërbej Islamit. Prandaj për këtë arsye me këtë nijet unë të regjistrova në medrese, me qëllim që të जारी रखूंगा और जिंदगी që duke arsimuar në shkollë fetare të ishe i aftë që t'i shërbej Islamit. Por ti thua që nuk ke dëshirë të vazhdosh medresen. Duke thënë këto fjalë, ai u emocionua dhe u ngrit dhe shkoi hyri në dhomën e tij dhe filloi të falte namazin. Ai Sharma sahibi tregon që mënyrën dhe emocionet që ai kishte fjalët e babait tim dhe duke parë gjendjen e tij shpirtërore në atë moment, kjo më bëri shumë përshtypje. Unë nuk më zuri gjumi gjatë gjithë natës dhe gjatë gjithë natës bëra lutje për babain tim dhe që në mëngjes u betova që लोग हैं जब जिन मुमालिक में që do të vazhdoj arsimin në medrese sipas dëshirës së babait tim dhe madje do të dedikoj jetën time. Pra kur Muslim Maud, kur kalifi i dytë Ridel Tarano kishte bërë thirrje për dedikimin e jetës, atëherë unë shkova një letër kalifit të dytë dhe në këtë mënyrë dhe i kërkova që të pranonte kërkesën time për dedikimin e jetës. Pra në këtë mënyrë jo vetëm që ai plotësoi, përmbushi kërkesën e babait të tij, por i lindi edhe dëshira për të shërbyer Islamit, për të shërbyer besimin. Një herë duke shkruar një letër një shokut të tij në Keni, ai shkruan që unë kam shërbyer në Afrikën Lindore pothuajse 29 vjet. Unë për herë kam konsideruar veten time të pa aftë dhe të dobët për këtë detyrë. Shpesh ngrihesha në orën 2 të natës dhe duke parë dobësitë dhe aftësitë e mia, unë shqetësohesha dhe nga një angth ngrihesha për falje dhe kërkoja Zotit për ndihmë dhe ditës tjetër dhe bënta program, hartoja program për ditën tjetër. Pra të tilla mendime duhet të kenë edhe misionarët tanë, duhet të kenë këtë dëshirë, këtë vullnet shërbimi, duhet të kenë këtë dhimbje, këtë përjetim, duhet të luten Zotit. Zoti u mundsoft të gjithë misionarëve që t'i plotësojnë dedikimin e tyre, që të plotësojnë detyrën e tyre në mënyrë më të përkryer dhe mënyrë më të pëlqyer pranë Zotit. Pra, këto ishin dëshirat e tij, këto ishin ndjenjat dhe emocionet e tij, sentimentet e tij që ai shkruan në këtë letër. Gjithsesi ishte njëri shumë fisnik, shumë i sinqert. Derisa kishin mundësi për të hecur, vinte vazhdimisht për të më takuar. Kur nuk e kishte mundësi për të hecur, vinte me një karrocë, edhe shpesh vinte për xhuma në xhamin Fazl. Unë në atë moment dilja nga shtëpia ime për të nisur për këtë xhami, edhe shpesh e gjeja në karrocë, edhe ne takoheshim edhe përshëndeteshim. Pra sa derisa kishte mundësi, ai vinte vazhdimisht, kishte një dashuri, kishte një dashuri dhe një besnikëri ndaj kalifatit që shprehej edhe nga fytyra e tij.
këtë e ka përmendur edhe Nipiti që kishte lidhje të ngushtë me kalifatin. Nipiti ka dedikuar jetën, është misionar në Suedi. Allah mundsoft edhe atë që të ndjek rrugën e gjushit e tij. Këto gjenaze, siç kam thënë, që kemi edhe gjenaze të pranishme, prandaj pas namazit të xumas unë do të dal jashtë për të udhëhequr namazin e gjenazes, ndërsa ju do të qëndroni këtu në xhami. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.